Me shpresën për t'i dhënë, sa do pak momente gëzimi, njerëzve që qëndrojnë në karantinë, si mas për të mbrojtur nga COVID-19, dhe në qytetin e Durrësit ka startuar nisma këngë dhe humor poshtë balkonit tuaj, që ka ardhur si surprizë për banorët e lagjes 16 të qytetit bregdetar. Pasditja e së premtes ka qenë e veçantë për banorët e kësaj lagje, të cilët kanë shijuar momente të gëzueshme, fal artit të muzikës dhe humorit. Muzikë, humor, këngë dhe alegri ishte ajo që parshijuan qytetarët nga balkonet e palateve. Emrat të njohur të skenës shqiptare dursake performuan në hapësirën mes palateve, duke u ofruar banorve një performancë artistike live, që riktheu gëzimit tek ata dhe që u shoqërua gjatë gjithë kohës me tuar trokitje. Madje, shumë qytetarë nuk kanë nguruar të marrin valle në palatet apo dritaret e tyre. Ndërsa, për momentet gazmore të qytetarëve, menduan mjeshtrat e humorit Edmond Halili dhe Xhevair Zeneli. O martove, beqara, ju fejove, ja martha beqar. Beqar? Po, edhe unë beqar. Si pas organizatorve, koncertet live në vazhdim do të spostohen edhe në lagjet të tjera të qytetit në ditët në vijim. Ato u realizuan farë mbështetjes së kryeministrit Edi Rama, Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Drejtorisë së Policisë Qarku Durrës, Kryebashkiakut Julien Varfaj, Policisë Bashkiake dhe Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës. Ju qëndroni në shtëpi, ne do të sjellim këngë dhe humor poshtë balkonit tuaj, së bashku do t'ja dalim, të gjithë bashkë do t'a fitojmë edhe këtë luftë. Është motoja e këtyre aktiviteteve.